kanë këtë problem e din shumë mirë se çfarë shqetësimesh ka gjendra tiroide. Ashtu është. Po. Problemet e gjendrave tiroide janë probleme të sëmundjeve autoimune. Kështu që kemi të bëjmë, kemi përpara një pacient që vuan nga këto probleme ose që ka në trashëgimi familjare probleme të tilla të shëndetit që mund të shkaktojnë probleme të gjendrës tiroide, një pamjaftueshmëri të jodit ose një tepric të jodit. Po, duhet të heqim çaj apo ndaj. Ndërkohë së bashku pam në ekran, mund të ti shoh pak edhe një herë tjetër nëse mundet regjia, faleminderit, sepse po përgatisnim smoothin. Smoothie detox për pacientët që vuajnë nga problemet e gjendrave tiroide, është versioni i dytë. Ja te ke keni. Ndërkohë ne të gjitha këto do të ti përzijem pasi janë patologjitë më të shpeshta që japin problemet më të dukshme tek pacientët. Çrregullimet e humorit është një nga shqetësimet që nënvlerësohet më shumë. Se sa të gjithë patologjitë e tjera, do të shtim dhe pak ujin e kësaj? Dhe tani do të hedhim ujin, kanellën e hodhët? Jo, kanellën sa kanellën, faleminderit. Kështu pra i hodhëm të gjithë përbërësit, vetëm në një enë, i pat edhe në ekran, unë pështoj ujin këtu, i pat edhe në ekran se cilët ishin, kështu që nëse dëshironi që të përgatisni diçka të mirë për shëndetin tuaj, që do të... Do t'ju ndihmoj, po që nuk e zgjidh përfundimisht, pasi kjo është thjesht një nga smoothit që përdoren për këtë. Ka disa versione për të njëjtën gjë. Versione për të njëjtën gjë, sepse duhet të ketë shumë lloj shmëri të përdorimit të lëngjeve apo të frutave apo të perimeve.